Disa këshilla lidhur me gjelozin. Njeriu gjeloz, qoftë mashkull apo femër, ai kur nuk ban kurvëri. Nëse burri ban gjelozi vend e pa vend, nevoj e pa nevoj, ai atë grua që ka, e ka sëmur. Gjelozia, një grua mund të shpije në mosbesim që asgjë të mos i besoj burrit të saj. Ndërsa gjelozia e mashkullit tek gruaja e tij, atë e shtyn në rritjen e besimit. Nuk ka gjelozi në të lejuar. Nëse diçka është e lejuar për burrin tënd, është e mirë për burrin tënd, s'ke pse e gjelozon. Sepse Zoti, ai i cili na ka krijuar, ai ma mirë na kupton.